Qyre ky bosi na ka ardhë prej Reshonit. Po hije pas ka veshë, kom të vare. Mirë. Mirë se ke ardhë o boc. Mirë. Si e si kalon? Mirë, mirë ka dhe zotë mirë. Po. Kom një për ty fjalë të mira e prunër të të motor. Besoj që ja ti ja gjoni lasin ja kërkosh. Pa pikë problemi me respektin më të madhin. Edhe respekt në veçanti në veshën si po do të në veshën Shumë kulturore. faleminderit. Kjo ka Shumë vlerë të faleminderit. madhe edhe s'bëm Mirë ja shumë. s'bëm ja harru traditat e mësme. Mirë Pas shumë. ka dhe hije këto pa problem, po do me pi kofe, me bo pa kofe. Kismet, kismet. E Cilin rol e luan ti në filmin ku po vëllai? Jam pjesë marrës aty në rrugë të lirisë. Shkoj kanë jashtë aty kur kanë nevojë më thirrin. Faleminderit edhe i tonë gjinotit me gjithë ekipin e tij. E luan tamam filmin që duhet se e Faleminderit, do këtë punë faleminderit. edhe hije pi kofe. Faleminderit. Nuk jam me, me thonë artist kështu, po jam si pjesë marrës. Një lloj artist i gjallë, se njeri kur e bën punën që e dën, normal se e, e mërrin kombinacion. Faleminderit. Edhe me Klaudi kish thonë që e, dashamirëve, përkrahësve që të vilit në vizitën e jo vetëm donatora, për për çdo sen një posta për kafe jeni të, të mirë se ardhur. Faleminderit Kështu shumë. që kisha thonë, dëni, dëni të gjithë, mos i besoni gjithë e kuj, mos i besoni gjithë e kujna, edhe dëni të gjithë njerëzit, se njerëzit na vitë, pa njerëz. Lum unë jam që e kam lumë. Ma të mirë shqiptari jashtë, Shumë populli më i miri, më i Shumë poshtër. faleminderit. Respekt për ty. A kam bërë në sen? Absolut sen. Veç për hir, respektit. e Faleminderit për- shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit, a bëjmë shikuani mas bromi. Qyre shikuani më bush. Faleminderit shumë. Pita, faleminderit. Namë.